Veprimet e presidentit të Republikës sa i përket emërimeve të antarëve të gjykatës kushtetuese janë përgjithsisht të pajtueshme dhe me një interpretim të arsyeshëm të kushtetutës. Ky është përfundimi që ka dalë Komisioni i Venecias në opinionin e vet paraprak, që u ka nisur palëve në debat në Shqipëri dhe që është siguruar i plot nga Ora News. Në 22 faqet e tij, ekspertët e Komisionit të Venecias vlerësojnë si të drejta veprimet e ndërmarra nga kreu i shtetit në këtë çështje. Veprimet e ndërmarra nga presidenti dhe zyra e tij duken të arsyeshme, kështu që nuk ka asnjë bazë për fajsimin e presidentit, thuhet në këtë dokument zyrtar. Duke marrë në analizë procedurën e ndjekur nga presidenti dhe kuvendi në emrimin e gjyqtarëve, komisioni vlerëson se është e nevojshme ndjekja e radhës mes institucioneve. Komisioni i Venecias preferon interpretimin sipas të cilit rregulli i sekuencës së nenit 179 të kushtetutës dhe nenit 7 të ligjit të gjykatës kushtetuese zbatohet vetëm brenda një raundi të caktuar emërimesh. Edhe pse gjykata e lartë nuk mund të zgjedhë antarin e saj, presidenti do të fillojë përsëri me emërimin e një antari në një raund tjetër, i cili pasohet nga zgjedhja e një antari nga kuvendi. Presidenti dhe kuvendi duhet të vijojnë të emërojnë antarët e tyre, theksohet në opinion. Duke marrë në analizë veprimtarinë e KED-s, komisioni arrin në përfundimin se veprimet e tij kanë qenë kryesisht problematike dhe antiligjore. Mënyra se si veproi KED-ja në vitin 2019 është e diskutueshme. Të gjitha emërimet, përveç atij të zotit Muçi, ishin bërë potencialisht në një mënyrë antikushtetuese, thekson opinioni. Komisioni ka bërë një vlerësim juridik edhe të debatit mbi procedurën e betimit të antarëve të gjykatës kushtetuese, duke theksuar se në çdo rast, për aq kohë sa kandidati nuk betohet përpara presidentit, ai apo ajo nuk mund të fillojë punën. Një vlerësim ky, që zhbën edhe nismën më të fundit të majorancës për të gjetur një zgjidhje, kur kreu i shtetit nuk rret të zgjedhurin për të bërë betimin. Në opinionin e vet, komisioni bën edhe një vlerësim të përgjithshëm të situatës institucionale në Shqipëri, duke theksuar se për shkak të konfliktit dhe mosbesimit të ndërsjellë mes drejtuesve shtetëror, vendi rrezikon një paralizë të thellë. Procesi i emërimit i bllokuar i antarëve të gjykatës kushtetuese zbulon vështirësi të mëdha në zbatimin e kushtetutës dhe të ligjit në fuqi. Këto varen në një masë të madhe nga konfliktet institucionale për shkak të mosbesimit të ndërsjellët midis drejtuesve shtetëror dhe prirjes së tyre për selektivizmin e njëri tjetrit. Sistemi institucional i vendit rrezikon një paralizë që tejkalon çështjen e procedurave të emërimit të antarëve të gjykatës kushtetuese, thuhet në raport. Sipas Venecias, kriza kushtetuese në Shqipëri nuk është shkaktuar nga një akt specifik, por është pasojë e ndërveprimit të disa faktorëve, duke renditur procedurën e vettingut që nuk kishte efekte më të përhapura se sa ishte parashikuar. Problemet në zbatimin e dispozitave të paqarta kushtetuese janë përkeqësuar nga fakti se nuk ka gjykatë kushtetuese dhe nga fakti se procedura është bërë objekti një zënke midis qeverisë, kuvendit dhe presidentit, thuhet në opinion. Gjithashtu, opinioni thekson se mungesa e gjykatës së lartë mund të jetë edhe më kritike për stabilitetin e Shqipërisë se sa mungesa e gjykatës kushtetuese. Venecia rekomandon ndër të tjera që të rivlerësohet modaliteti aktual i vettingut, përfshirë fushë veprimin si dhe përshpejtimin e procesit të kontrollit.